do dal afera e fundit e miqësisë shqiptare serbe. A e dini ju miq apo çka ndodh? Ja u them edhe një herë unë. Jashtë të gjitha rregullave, pa kaluar në agjencinë e prokurimit publike, keshi shpall në faqin e vet kërkesën për të shitur kaskadën e drinit për optimizimin e energjisë. Paraqiten disa kompani, përjashtojnë që të gjitha pa ulë me asnjërin për nevoqim, dhe pranohet vetëm EFT-ja, lugati korrupsionit në Ballkan. Ere, anullon me njerë, Edi Rama, në emër të miqësisë xhepit, i sigurt më ndonjë zyrtar të lartë serb i implikuar, urdhëron Erën me letër të Damian Gjiknurit të rigju, e përshëndes Erën në unanimitet ka hedhur në kosh të plehrave kërkesën korruptive të Edi Ramës. Tu hodh akuza për gjoja privatizim të kaskadës, apo siç e quhen ai zotria, i pas kemi dhënë serve menaxhimin e kaskadës. Ne duhet të sqaroj publikun se çfarë ka ndodhur dhe pse akuzat e tij janë shpifje të mirëfillta. Mbase ai në kokën e tij këtë ka pas ndërmend të bëj vetë me serbët. Korporata elektroenergjetike vendosi të shpallë një garë ku të kërkoj nga kompanitë të ndryshme depozitimin që marrin përsipër depozitimin e energjisë elektrike të tepërt. Ky është një operacion që nuk rregullohet as nga ligji prokurimit publik dhe as nga legjislacionin fuqi për pjesën e rregulluar të sektorit. Kjo tepërcë energjie, kjo prurje tepër që është e totalisht e parregulluar dhe që deri dje derdhej kot, u vendos që të hyjë në një portofol për depozitimin e energjisë dhe u bë një garë ku ftuan disa kompani, të cilat normalisht janë kompanitë të cilat kanë tece që të mund të optimizojnë këtë lloj energjie. Gjithmonë bëhet fjalë për kushtet e prurjeve të mëdha, pra nuk është një optimizim vjetor, por kur ka rreshtje të shumta, siç ka ndodhur në disa vite,